Paketa e rezistencës e prezantuar nga kryeministri Rama, e cila parashikon dhënien e parave për shtresat në nevojë që preken nga shtrëntimi i çmimeve në tregje, duke se nuk është rrëhequr nga të gjithë, do të zymaj nga Laçi me statusin invalid i plot, thot se ende nuk e ka marrë shumën prej 3000 lekësh, me argumentin se ka pensionin 187.000 lekë. Pensionist në kemë, në ka dalë në kemë, pastaj këmë si invalid, pastaj marrë rogën e pensionit, për marrë dhe 30.000 lekësh në bashkisë që e për në ndimën sot si invalid. Të radhë, me që tha i gjati që do të marrë në gjithë pension, gjithë to pensionit do mos në shtetë, për me kaq lekë, dhe invalidët gjithë. Shkova me ma drejtën e invalidëve, shkova e kërkova, jo, thalë, mos, nuk ta kanë shkujt emin. Shkova dhe ajo, sigurim shëqore, dhe ata më thanë, nuk ta kosë, se nuk ke ashtu dritash, por nuk ka punë për drita, kjo thash. Kjo thaj ka thonë që kush është në invaliditet, i marrin gjithë. Nuk ka rëndësi punë dritave, jo, thalë, nuk lejo, nuk jave. Bashorti ati, Kristina Zyma, i thotë se kjo është një qeveri mashtruese, ndërsa ka ndarje të majtë dhe të djathtë. 60.000 lekë merë vetëm i laqë mujë. Në kujë, edhe mreti ka nevoj për 30.000 lekë e zemë, jo ne. Po unë nuk e kamore në atë shkallë, mu më vjeni në atë përse i seleksionojnë këshu. Sepse 187.000 lekë mu më dalin me tonat mirat, një invalidi që s'ka mundësi me punu. Kryeministri Edi Rama ka theksuar se ata që do të përfitojnë nga kjo paketë janë pensionistët që jetojnë vetëm, personat me aftësi të kufizuara dhe të gjitha familjet që janë në skemën e ndihmës ekonomike.